është shumë e nevojshme që atë dhurat që na i ka dhuru Zoti neve, ato mundësi që na i ka dhonë Zoti neve, t'jem ne dore zgjatur për tjerët, për jetemët, për skamnorët, për të sëmuarit, për studentët, për nevojtarë të ndryshëm që nuk kanë kolëm mbi kokë. T'jemi dore zgjatur sepse Zoti na ka zgjell neve, na ka privilegju ty dhe mu që keni pasuri, e në moment që ta kesh një pasuri, pa tjetër duhet ta ndash edhe me tjerët. Vetë Zoti ati qofsh mi falë nga ka mësu se me dhanje nuk paksohet, mirë po me dhanje shumë fishohet pasunin cilën e ke. Përmes dhanjes Zoti të begaton me shumë mirësi dhe begati, ta sjell shëndet, qetësi, harmoni, lumturi, familje të shëndosh, respekt në mas, dashuri, bësh pikë reference për të tjerët, je një njeri që bësh qërshim bitor me plot virtyte, sepse të bën ajo që ta ka dhonë Zoti, edhe ti bëhen solidar dhe ju ndihmon të tjerëve.